Përshëndetje, jam shumë e lumtur që jam sot pranë kishës ungjillore këtu në Bilisht. Mund të prezantohesh pak më tepër me veten? Unë jam Vasil Palloj. Ju jeni antari i kësaj kishe, apo jo? Prej sa vitesh? Po kam mbi 24 vite. Di gjithashtu që ju dëgjoni vazhdimisht edhe Radio Emanuel. Mund të më përmendni disa prej programeve që keni dëgjuar përgjatë kësaj periudhe? Po, më përpara se t'ju them këtë, duhet t'ju them se kur kemi dëgjuar që do të vinë në Radio Emanuel, dhe i kemi marrë ato në karën në dorë, jemi gëzuar shumë. Nëse ishte një dëshira jashtëzakonisht e madhe për t'i dëgjuar ato, për të dëgjuar Biblën, fjalën e Zotit, edhe kështu që interesi ka qenë goxha i madh. Edhe vazhdoj akoma sot që e dëgjoj atë. Edhe kjo është e veçantë, sepse mund të dëgjoni dhe Biblën aty. Po, po, edhe Biblën e dëgjoj, kur nuk kam mundësi për ta lexuar, e dëgjoj atë. Edhe gjithashtu edhe mësime dhe predikime që jepen nga pastorët të ndryshëm. Mund të më përmendni disa programe që dëgjoni zakonisht edhe që ju inkurajojnë gjithashtu? Predikimet që jep pastor Çimi, ish pastor Çimi, gjithashtu edhe mësimet që jep pastor Akilpano. Pra programi në ngurtë të gjallë dhe përmes Biblës. Çfarë ju prek personalisht, si ju rritin këto programe, qoftë edhe në fjalën tuaj tek Perëndia? Po ato në ndihmojnë shumë në lidhje me rritjen shpirtërore, edhe për të qëndruar, domethënë, sa më afër Zotit, sa për ta dashur më tepër atë, për të qenë mi kujdesu me besimtarët, me pastorin, edhe me gjithë shërbimet e tjera që kemi. Pra janë tema të cilat ju e gjeni veten, a? Dhe në marrëdhënie me njëri tjetrin, në familje, në marrëdhënien tuaj me Perëndin. Si mund të ecim sa më mirë me Perëndin edhe në familjen edhe gjitha gjërat. Edhe në jetë, me shoqërinë, me komshinjtë, sepse jeta domethënë në Krishtin nuk është vetëm të ardhurin në kishë, po brenda kishës, është kudo që ndodhesh. Di gjithashtu që ju si familje dëgjoni Radio Emanuel dhe gruaja juaj dëgjon zakonisht shumë programet tona. Po. Ndani ndonjë opinion me njëri tjetrin? Po, zakonisht. Ne ndajmë. Unë të falenderoj për gjithçka që ndave, të uroj bekime. Faleminderit.